Pas 15 vitesh në futbolin e luajtur, Amarildo Berisha i ka thënë lam të mirë në ti sporti. Në ndeshjen e fundit të sezonit për Ballë të Udhës, mes fushori Kuqeblu ka zhvilluar minutat e ti të fundit. Berisha shpreti emocionuar për këtë vendim të ti dhe deklaron se tashmë ndjen keqardje. Njësia, por është keqardje që ninë njëri u kur lënë diçka pasi ke jetu për vite me rrallë, përveç 15 viteve në kategori superiore. Duke futë të ullë moshët e reja që kena punu dhe ma qysh fmi, bohen gati 22 vite me këtë punë. Thëmë drejten, njëhim si bosh, kjo punë nuk vazhdan gjithmonë, nuk ashtë e përjeshme. Berisha tregon se suksesi më i madh në karrierën e tij është fitimi i titullit kampion dhe Superkupës me Vllaznin dhe fitimi i kupës me Besën, ndërsa peng të tij ka eliminimin e Vllaznisë në kupën UEFA për balë zviserianëve të tunë. Sezoni më i mirë jemi për mu, dhe më thonë, për nga arritje trofeve, normalisht që është fitimi i kampionatit me Vllaznin, edhe Superkupa që i fitu me të dyja bashkë, edhe fitimi i kupës me Kavajën, pasi ishte një kënaqësi edhe atje e veçantë, pasi ishte trofeu i parë që shkote për atë qytet, për atë tifozëri, për atë ekip. Pengu më i madh ishte që nuk arritme ne atë që Kuksi e bën në vitin e kaluar, me kaluar 3 turën në Europë. Vllaznia kishte mundësitë para 3 viteve kundër Tunit, që u eliminuam në 2 minutat e fundit. Ai është pengu më i madh pasi të paktën përveç trofeve do kishim arrit bërë diçka me ekipin ku lindi futbolli, qytetin ku lindi futbolli, kishin qenë domethënë ekipi i parë që do ta kishte realizuar një gjë të tillë. Berisha ka një falënderim të madh për familjen e tij, tifozët, futbollistët e ish-futbollist, trajnerë e ish-trajner, president e ekipesh dhe të gjithë ata që e kanë mbështetur. Një falënderim konkret shkon rrallë parë për familjen time, për tifozërinë e mrekullueshme të Vllaznisë, gjithë drejtuesit edhe trajnerët edhe presidentët siç thosh që kanë punuar me ta. Një falënderim për gjithë shokët që kem punu, që i kam punu nërvite me ta. Një falenderim edhe për ju, media që keni ndajt offer, si në momentet e fshira, si në momentet e mira. Amarildo Berisha ka 403 ndeshje të luajtura me 4 skuadra në Shqipëri, Vllaznin, Besën, Elbasanin dhe Flamurtarin. Gjatë karrierës së tij ka shënuar 9 gola, nga të cilët 7 me Vllaznin. Berisha e ka filluar futbollin në vitin 1999 në moshën 17 vjeçare për ta mbyllur tashmë pas 15 vitesh. Numëron 3 trofe, një kampionat dhe Superkupë me Vllaznin dhe kupën me Besën. Berisha është një prej futbollistëve kryesorë të këtyre viteve për Kuqeblut, teksa me këtë skuadër ka 323 ndeshje të luajtura.